në të gjithë jetën e ti, e fiksoj zemrën e ti tek Zoti. Shpresa e ti ishte Zoti dhe vetëm Zoti. Kur Zoti e thirri ishte në moshë të re, ishte djalosh, ishte një çoban, kishte një tuf baktish, mbase ishte tufa e teatit sigurisht, dhe kulloste delet të tia, dhe ishte shumë i gëzuar dhe i lumtur për këtë që bente. Fjala Perëndis na e paraqet si një fëmijë, do të thonim, në një moshë. Nuk ishte, ishte një trup, me një trup të vogël, nuk ishte ndonjë gjigant kështu në trupi shtat lart, domethënë, por ishte një njeri i butë, një njeri i mirë, por nga që shpresa ti dhe zemra ti ishte gjithnjë tek Zoti, që fëmijë vogël kishte shpresën vetëm tek Zoti dhe kishte frikën e Perëndis, pra. Dhe e shohim se Zoti ishte me te që në moshën e vogël, kur atëherë kur ushqente delet e ti, një herë një luan erdhi, ku nuk është një gjë e vogël të vinë një luan në tufe, dhe u kap me te dhe i nxori nga goja delen që i mori dhe e vrahu luanin. Pra, një djalosh si David i vogël. Gjithashtu të jetën gjë bërë edhe me një arush. Dhe ja, pra, një fëmijë do të thonim, i cili kishte shpresën e tij dhe ishte zemra e tij e bazuar tek Zoti, ishte e bazuar shpresa e tij vetëm tek Zoti. Dhe që nga fillimi mundi dhe ishte me te Zoti gjithmonë. Por ky person, ky fëmijë pak a shumë në moshën 17 vjeçare e thirri Zoti, e dërgoi Samuelin pastaj dhe bëri mbret të Izraelit në vend të Saulit, ku Zoti e hoqi, e largoi nga sytë e tij, jo sepse të bëri mëkate të mëdha, por sepse ky Sauli nuk e respektoi fjalën e Perëndis. Dhe kështu Zoti e hoqi dhe në vend të tij vendosi Davidin si mbret. Dhe shohim se nga dita ku Perëndia e bëri mbret Davidin nëpërmjet Samuelit, profetit Samuele, dhe pas fitores që kishte me Goliatin, akoma në një moshë të re ishte kur luftoi me Goliatin, atëherë jeta e tij vazhdoi të ndërrojë. Dhe ajo e cila duam të shohim sonte është dhe të marrim të gjithë zemër, sepse askush nuk është që të mos, askush nga ne nuk është që nuk ka lënë vështirësi, do më thenë, por e të marrim zemër sot dhe të kuptojmë se vështirësit të cilat ne kalojmë gjithë ditë, si kur sot e tek Davidi atëhere, në moshën e ti të re, ku e mori nga një jetë shumë e... një jetë të qetë, ishte një jetë të lumtur, një jetë të gëzuar, lavdëron të Zotin gjithë ditën me delet e ti që ishte atje në përmale, dhe ja që Zoti e vendosi në peripetja, dhe pasi fitojnë ndaj Goliathit me një me lastiqe dhe me pesë gur të lastiqeve të ti, por jo me ata sigurisht, por me fuqinë e frymës së shenjtë, e cila përsëri erdhi mbi te ashtu sikur se kërkoi nga Zoti, dhe e hodhi atë njeri si gjigant, atë filiste, do më thënë, Goliathin, dhe pas kësaj fitorje të ti, dhe pas kësaj manifestimi, vazhdoj peripetja e madhe në jetën e ti. Tani me vazhdoj jetë ati të ketë mundime dhe veshtërsira. Një jetë, paka shumë 13 apo 14 vjetë, vazhdoj një jetë të përndjekur nga Sauli, duke e ndjekur në përmale dhe kudo. Duke e ndjekur Sauli dhe ushtrit e Sauli, ishte mbret Sauli në të kohë, dhe që dëndë të tavriste. Dhe me seriozja ishte se nuk po e përndiqnin armiqët e ti, po të ishte i përndjekur nga vëllezrit e ti mundësisht. Një gjë e cila i krijonte problemin më të madh dhe vështirësinë dhe mërzinë më të madhe në shpirtin e tij, ashtu sikur se ndodh shpeshherë edhe tek ne. Shpeshherë edhe Zoti lejon që të kalojmë mundime,
mundime ose mërzira dhe ngushtime nga jashtë dhe nga brenda. Dhe ato që na problemet që na vijnë nga jashtë janë më të lehta, por problemet që vijnë nga brenda janë më të vështira, vëllezër dhe motra. Por ja që këtu na fton Perëndia që të imitojmë këtë njerëz të Perëndis, i cili është një shembull i madh për ne. Është në dhjetën e vjetër Davidi, vëllezër dhe motra, por sikur se dëgjuam edhe dje, po ta shohim me shikimin e dhjetës së re, me shikimin e beslidhjes së re, i cili nuk na tha që kush dohet të më ndjek, unë do ta bëj të madh dhe të lartë, do t'i zgjidhi të gjitha problemet dhe do të jetë gjithmonë xhepi i tij mbushur plot. Të gjithë do ta lavdërojnë, të gjithë do ta lartësojnë, ma për nuk tha Zoti një gjë të tillë, por tha krejt të kundërtën e kësaj. Pra Zoti tha se në këtë botë do të keni vështirësira. Por ai vetë na thotë se do të kemi, do të marrim zemër, dhe fjala e Perëndis sonte këtë don që të na thotë, pra që të marrim zemër, sepse në fund do të fitojmë. Ajo që kemi sot në jetën tonë dhe që na mundon, atë Zoti e ka lejuar këtë mundim. Dhe nëse Davidi nuk i kalonte ata vite, një të tretën apo një të katërtën e jetës së tij, pak a shumë në këta mundime që po kalonte, nuk mundte pra Davidi që të realizonte veprën e Perëndisë që kishte caktuar Zoti që ta bente, dhe që Zoti pastaj t'i dhuronte të gjitha bekimet që i dhuroi. Por që të mundte që Perëndia të përmbushte planin e tij në jetën e tij të Davidit, pra erdhi dhe u fut në ato peripetje ashtu sikur se ne i lexojmë dhe i mësojmë çdo ditë, se si vuajti Davidi ndaj Saulit. Dhe këtu na këshillon fjala e Perëndis, dhe fjala e Perëndis na thot që të imitojmë Davidin. Në vështirësit dhe në mundimet që kaloi Davidi, të tilla pak a shumë do të kaloi çdo person. Dhe na jep shembull fjala e Perëndis që të marrim shembull nga Davidi, në mënyrë që të lavdërojmë Zotin. Në qoftë se duam ta kalojmë këtë provë dhe përfundimisht kjo provë ta kalojmë me sukses dhe ta kalojmë duke lavdëruar Perëndin, ma bëhet që të kemë kaq probleme dhe të lavdëroj Perëndin, bëhet vëllezër dhe motra. Dhe këtë Davidi e ka kuptuar, dhe gjithmonë zëri i tij lartësohet ndaj Perëndis, dhe tani thërret duke lavdëruar, pas një vështirësie shumë të madhe, u gjend në kurth i përndjekur nga Sauli, dhe e kishin futur në një kurth dhe disa njerëz të tjerë, dhe Zoti i dha një dituri të madhe dhe e çliroi. Dhe thërret duke thënë, unë do ta bekoj Zotin në çdo kohë, lëvdimi i ti do të jetë gjithnjën gojën time. Pra në çdo rast, në çfarëdo lloj pozicioni që të jetë jeta ime, çfarëdo që të ndodh, unë do të lavdëroj Zotin. Kur gjërat më vijnë mirë, kur kam bekimin në jetë, do të lavdëroj Perëndin. Do ta falenderoj Perëndin, por edhe kur gjërat nuk do të më vinë mirë, përsëri Zotin do ta lavdëroj, sepse tani më ne e njohim dhe e dim se gjithçka bashkëvepron për të mirën tek ata që duan Perëndin. Pra Davidi e donte Perëndin. Ishte një njerëz sipas zemrës së Perëndis, edhe ne e duam Zotin, vëllezër dhe motra. E duam sigurisht dhe nuk e duam dot. Nuk e kemi dashur ashtu sikur se duhet ta duam, por sido që të jetë, unë e dua Zotin tim dhe dua të dua më tepër. Dhe për këtë arsye Zoti e vendosi në zemrën time kur më ndërroi këtë zemër të ashpë, të ngurtë dhe më bëri të butë, dhe e ndërroi zemrën time nga e keqe në një zemër të mirë. Atëherë kur e hapi mendjen time për të kuptuar dashurinë e tij dhe veprën e mrekullueshme që bëri për mua, Zoti, për flijimin që bëri në kryqin e Golgotës për mua mëkatarin,
dhe zemra ime u zbut, zemra ime erdi dhe mbush me dashurin e ti, por si dhe që të jetë, unë e di se jam i mangët në dashuri, por si dhe që të jetë, unë e dua Zotin, dhe nga që e dua Zotin, e di se diçka, gjithçka që të ndodhë në jetën time, e di se Zoti e ka lejuar për të mirën time. Sikurse Davidi duhej të kalonte këta vite, shumë vite të provës, që në përndjekje, në vështirësi, në problemet që kishte, duhej që t'i kalonte këta për të bërë ide për punën që Zoti kishte caktuar për të bërë. Domethënë, për të mbretëruar në një komb shumë të vështirë tek populli i Izraelit, tek populli i Perëndis. Pra duhej që Davidi t'i kalonte këta vështirësira. Dhe kështu le të mësojmë edhe ne nga Davidi. Por kur të vijë vështirësia, të kërkojmë që të gjejmë hir nga Perëndia dhe mos t'ia marrim për keq Zotit për problemet që na dalin. Të marrim shembuj. Unë do të bekoj Zotin në çdo moment të jetës time. Dhe gjithmonë do të jetë në gojën time lavdërimi që të lavdëroj Zotin. Shpirti im do të krenohet në Zotin dhe vetëm në Zotin do të krenohem. Pra të krenohemi vetëm tek Zoti. Gjithçka të mirë që kemi dhe falenderojmë, sepse kemi shumë të mira, dhe më rëndësisht mja që kemi është se na ka shpëtuar Zoti, na ka dhuruar jetën e përjetshme, na çliroi nga vdekja e përjetshme, sepse ishim mëkatar dhe shpërblimi i mëkatit është vdekja, dhe erdhi Krishti dhe vendosi veten e tij për ne, e dha veten e tij për ne. Derdhi gjakun e ti për mëkatet tona. Kemi arsye dhe kam arsye për të lavdëruar dhe kam arsye për të krenuar, pra shpirti im të krenohet në Zotin tim. Pra asgjë të mirë nuk e kam nga vetja ime, sepse po të mund të bëja diçka të mirë, unë do ta kisha bërë, por ja që nuk mundem, por sido që të jetë falenderoj, sepse gjithçka të mirë që ka ndodhur në jetën time e kam nga Zoti. Lartojeni Zotin bashkë me mua. I përuluri e lavdëron Perëndin. Mundesh lehtë ta dëgjosh zërin e Perëndis, sepse i përuluri gjen hir përpara Perëndis. Dhe kur njeriu i përulur dëgjon, atëherë njeriu i përulur edhe kupton dhe gëzohet. Dhe ku gëzohet? Gëzohet në atë që Zoti ka bërë në jetën time. Dhe e ka dëgjuar njeriu i përulur dhe shikon se çfarë bën në jetën tonë çdo ditë pra Zoti. Lartojeni Zotin bashkë me mua dhe të lavdojmë të gjithë emrin e tij. Unë kërkova Zotin dhe ai më përgjigj dhe më çliroi nga të gjitha tmerrët e mia. Shpesh herë njeriu i krishterë, njeriu i perëndise, gjendet në vështirësira shumë të mëdhaja. Dhe shpesh herë dëgjojmë se nuk duhet të kemi frikë. Dhe mirë është, vëllezër dhe motra, që të mos kemi frikë, sepse dashuria e përkryer e përndjek frikën. Por sigurisht që nuk jemi të përsosur në dashuri dhe shpesh herë për këtë arsye vjen edhe frika në jetën në zemrat tona. Dhe njeriu i Perëndis, pra ky Davidi që lexuam fjalën e Perëndis, e shohim këtë Davidin se kishte frikë, por nuk mundet një njeriu që të mos ketë frikë. Është një gjendje fizike që vjen tek njeriu i cili gjendet në vështirësi të mëdha. Vjen frikë dhe në zemrën e njeriu, pra. Por ndryshimi është se kur kisha frikë dhe kur nuk e nifja Perëndin dhe kur Perëndia nuk ishte në jetën time, pra kur unë nuk ishte shpresa ime Zoti, kur kisha frikë, nuk kisha atë që kam tani, që tani kur shkoj tek Perëndia më çliron nga frikët që kam, që më vijnë domethënë. Dhe njerëzit kanë frikëra, por nga që nuk kanë ndim dhe nuk din se ku të shkojnë, atëherë shkojnë tek doktorat, vrapojnë tek ilaçet, vrapojnë tek magjestaret, vazhdojnë në gjendje të keqia, përfundimisht arrin që frika të hiqet nga vetja e tyre. Por e falenderojnë Perëndin për fjalën e Perëndis, sepse na shfaq se për ne, vëllezër dhe motra, është
ai i cili i merr frikrat tona. Shpesh herë jam kam ardhur në vështirësi, jam frikësuar, mundësisht jam gjendur në gjendje të tillë ku të ndjehem me të vërtetë se zemra ime shkrihet, nuk e di nëse keni ndier ndonjëherë ju, por e falenderoj Perëndin sepse ai që erdhi dhe në jetën time më rilindi dhe më dha frymën e shenjtë brenda meje dhe tani banon brenda meje të ngushëlluesi, banon brenda meje fryma e shenjtë dhe vjen fryma e shenjtë në atë moment. Edhe pse un jam gati për të shkrirën nga frika, do të thoja, dhe vjen fryma e shenjtë dhe më kujton fjalën e Perëndis. Dhe më thot, "Pse ke frikë? Pse friksohesh? Kush je ti që friksohesh? Kush mundet që të vije kundra teje derisa un jam me ty?" Dhe ç'është ajo gjendje e cila mundet të të shemb ty derisa un jam me ty? Dhe vjen fryma e shenjtë, vëllezër dhe motra, ajo e cila ndihmon në dobësitë tona, na ndihmon dhe kur gjunjëzohemi dhe kur lartësojmë bërtitmat e tona tek Perëndia, vjen dhe merr gjithçka përsipër. Dhe nuk ndërron ndonjë gjë në ambientin dhe në ata gjëra, në ato kushte që më kishte ardhur frika, dhe unë ndjej se brenda meje u çlirova dhe mbushet zemra ime me frikë, me gëzim dhe ikën frika. Dhe kam kuptuar sepse erdhi dikush se Zoti erdhi dhe më mori frikën dhe më çliroi në këtë moment. Është ai që do të më çliroi edhe nga ai që më ka sjellur frikën. Dhe pastaj mbushim me gëzim. Dhe kështu Davidi na i thot këtu dhe na thotë, e kërkova Zotin dhe ai më përgjigj. Sa gjë e bukur të shkojmë tek Zoti dhe Zoti të na përgjigjet. Sa herë kam ndodhur në vështirësi dhe më ka rreshtitur mendja, do thojë, dhe e rësohet qielli, derisa them, ma përse nuk shkoj të lutem? Dhe kur të shkoj të gjynëzohem dhe të lutem tek Perëndia, vjen Zoti dhe i merr të gjitha. Sa bukur, e kërkova Zotin dhe me dëgjoj. Falenderoj Perëndin ton. Ata e shikuan atë dhe umdriquan dhe fityrat e tyre nuk u tërpëruan. Pra këta janë të përullurit të cilët shikojnë tek Zoti dhe dreqohen nga Perëndia dhe fityrat e tyre nuk tërpërohen. Pra, ai i varfër krithit dhe Zoti e plotësoj, e shpëtoi nga të gjitha fatkeqësitë e tij. E falenderojmë Perëndin dhe le të mos presim se do të mbarojmë, pra kemi frikë, do të mbarojë prova, vëllezër dhe motra. Do të vijë prova tjetër dhe përsëri Perëndia do të na çlirojë. Dhe do të na lirojë nga këta probleme dhe nga këta frikra. Derisa të arrijmë në fund, kjo është rruga jonë. Dhe Zoti, nga që donë të na përdorë, për mbi të gjitha donë të na qojë në qiell, por përpara se të na qojë në qiell, donë që të na japë fryt. Dhe fryti nuk mundet të vijë në jetën tonë në qoftë se nuk kalojmë nga vështirësitë. Nëpërmjet vështirësive, Zoti do të na dhurojë frytën. Dhe i varfëri, i pikëlluar, klithin tek Zoti, dhe falenderojmë Perëndin, sepse Zoti është për të gjithë. Ashtu edhe për Davidin, ku me vonë bëhet mbret, dhe është edhe për mbretin që është sot i varfër, i përndjekur, dhe shpesher i pangren, dhe i papir, dhe i munduar, por ja që Perëndia është për të gjithë. Për Zotin, vëllezër dhe motra, ka rëndësi shpirti i njeriut, dhe ka rëndësi fundi në mënyrë që njeriu të arri deri në qiell. Të mos humb shpirti i tij, të mos e humb shpresat dhe të mos e humb besimin e tij. Engjull i Perëndis i rrethon njerëzit që kanë frikën e Perëndis dhe i çliron ata. Domethënë, në qoftë se Perëndia, në qoftë se nuk na i thoshte me fjalën e tij këta, fjala e Perëndis,
dhe ne së shpeshe nuk na jep edhe disa provoja, ka vëllezër që kanë provoja me engjit, experience, dhe të doja dhonë që t'i shihja engjit, por e falenderojnë Perëndin, sepse kemi fjallën e Perëndis, që në asiguron, se dhe besojmë se pran nesh janë engjit të cilët na ruajnë. Shpesh herë ndodhë dhe themi, përse nuk me ruajti Zoti, përse Zoti lejoj që të bëhet kjo, vëllezër dhe motra, Perëndia ka një plan për këtë, por sipërdo që të jetë engjëlli nuk mungon nga afër nesh, domethënë. Dhe janë afër nesh kur me të vërtet kemi frikën e Perëndis, është një frikë. Është një frikë. Një frikë e cila buron në përmjet frymës së shenjt në zemrën tonë, është një dashuri e cila del nga ajo që kemi kuptuar se ai pra Perëndia me ka premtuar që të më dhurojë të gjitha këta në qiell, të gjitha këta premtimin që na ka dhënë pra Zoti për në qiell. Dhe në këtë dashuri, nëpërmjet kësaj dashurie, vjen një frikë dashurie, duke thënë të mos bëj vepra të këqija që të mos mërzitet Zoti me mua. Shpesher kam frikë dhe shpesher kujdesem që të mos t'i foli vëllajt dhe motrës dhe me ka hyrë frikë që të mos mërzis as vëllezrit, as motrat, të mos mërzis as fëmijët e mi, të mos mërzis as gruan time, por dua që të mos mërzis edhe Zotin tim. Kjo është frika e Perëndis, pra, ku fjala e Perëndis na thot se është fillimi i dashurisë, më falni, fillimi i diturisë, frika e Perëndis. Ai që ka frikën e Perëndis, gjithmonë do të jetë pranë ti, do të jetë engjëlli ku Perëndia e ka dërguar për ta ruajtur dhe për ta mbrojtur. E falenderojmë Perëndin dhe mirë është që ta kontrollojmë veten tonë, sepse në qoftë se kuptojmë se ka ikur frika e Perëndis nga ne dhe them se nuk më prish punë veç mos më shohin vëllezërit dhe motrat, kjo nuk është frikë e Perëndis, vëllezër dhe motra, kjo është një zemër mashtruese të cilën vetë Perëndia nuk e don që ta kemi. Të kemi frikën e Zotit, gjithçka është e zhveshur përpara Zotit. Nuk është problemi se si të vinë në kish, por duhet që të jetoj të 24 orët e 24 oreshit, të jem i pastër, të mos ta bëj që të vinë keq Zotit për mua, dhe jo vetëm për ato gjëra që duken, por edhe për ato gjëra që janë brenda zemrës time, për ato gjëra që janë brenda mendjes time, për mendimet që vinë, pra të gjithë, për të gjitha këta i kontrollon Zoti dhe ta kemi frikën e Zotit që të jemi të pastër. Dhe gjithmonë të ecim në dëshirën e Perëndis, në mënyrë që të arrijmë në fund. Provojeni dhe shihni sa i mirë është Zoti. Lumaj njëri që gjen strehë tek ai. Ja misteri i madh i Davidit që thotë: "Lumaj njëri i cili ka provuar dhe se sa i mirë është Zoti." Zemra e njeriut është tradhare dhe e pabesë, dhe më thënë është e pabesë dhe mashtruese, na talet me ne pra zemra jonë. Sa të shohim se nga dikun po vjen një dritë, kthehet mendja jonë dhe zemra jonë shpesher atje tek ajo dritë dhe presim se nga ajo dritë dhe të vinë ndihma ime. Dhe Perëndia lejon që t'i humbim edhe shpresat nga një dritë e tillë dhe përfundimisht Perëndia don që gjithë shpresa jonë të jetë gjithmonë tek Zoti. Dhe atëherë do të jeni të lumtur. Atëherë njeriu do të bëhet i lumtur, i gëzuar dhe lavdërohet edhe Zoti me të. Lum ai njeri i cili gjen strehë tek Zoti. Keni frikë nga Zoti, ju shejtnorët e tij, sepse asgjë nuk u mungon atyre që kanë frikën prej tij. Kur të kemi frikë në zemrën tonë, frikën e Zotit, atëherë nuk na mungon asgjë. Falenderojmë Perëndin, sepse Perëndia interesohet për gjithçka.
shpesh herë në jetën tonë vinë vështirësira të mëdha. Kohrat janë shumë të vështira, ditët janë gjithnjë dhe më të këqija. Gjerat nga sa shohim, me të vërtet, shumë të pasur po varfërohen dhe, po, dhe dhe të varfërohen dhe të tjerë. Vështirësit në këtë botë dhe të bëhen gjithnjë dhe më të vështira dhe dhe të rritën vështirësit. Por ajo që ne duhet të bëjmë, është që të besojmë në fjallën e Perëndis dhe atëherë s'ka për të na munguar asgjë. Nuk e pash, thot Zoti, të drejtin të braktisur dhe as fëmin e tij të duke kërkuar bukë. Në qoftë se hedhim spirancat dhe mbahemi tek fjala e Perëndisë, atëherë nuk do të kemi mungesë për asgjë. Do të vështirësohemi, por kjo këtë nuk ka dyshime, por sipas që të jetë puna, nuk do të na mungojnë gjërat e nevojshme që do të na japë Zoti. Mirë, ne në qoftë se do të besonim në Perëndin vetëm për këtë jetë, në mënyrë se mos do të vështirësohemi. Jo, vëllezër, do të vështirësohemi në jetë, por problemi është që të arrim në fund. Të futemi, të kalojmë në përmjet portës e ngusht, të kalojmë në adheun tonë të përjetëshem në mbretërinë qiellore. Eja një obi, dhe gjomeni, unë do t'ju mësoj frikën e Zotit. U sa bukur, e, një doktrinë kjo e, një mësim, na bën një mësim të veçantë këtu e, kush është ai njeri që don jetën e tij dhe don që të kalojë mirë dhe të ketë ditë të bukura? Dhe mësimi është se ruaje gjuhën tënde, mbaje gjuhën tënde larg së keqes dhe buzët e tua të mos thonë gënjeshtra. Largohu nga e keqja dhe bëj të mirën, kërko paqen dhe siguroj atë. Çfarë ç'ndodhi pra që në qoftë se nuk e ruaj gjuhën time, çfarë ndodhi? Është bërë vëllezër dhe motra, sepse Zoti do të mërzitet me ato fjalë që thua ti dhe duhet të kesh këtë frikë që ta ruash gjuhën tënde. Ta ruaj gjuhën time, ma bëra gabime dhe nuk dua t'i bëj më ato gabime që bëra. Kam frikë se mos i bëj më dhe t'i kërkoj Zotit, pra Zot ruaj, lidhë gjuhën time që të mos flas. Dua që gjithçka që të dalë nga gjuha ime dhe nga goja ime të jetë e mirë dhe për shëtrim. Dhe duam, vëllezër dhe motra, që kemi kujdes që goja jonë të jetë e pastër, me hirë të Krishtit, sepse fatkeqësisht shpesh herë dalin fjalë të këqija nga gojat tona, nga gojat e vëllezërve të rilindurë, dhe këta vëllezër dhe motra nuk shqetësohen, kur të shohësh 1, 2 dhe disa vjet që je në kishën e Krishtit dhe ti të flasish ato fjalë sikur i flet, ma vëllezër dhe motra, mos bëft kjo që të dalë fjalë keqe nga goja të krishterit. Dhe shpeshherë dëgjojmë fjalë të këqija dhe tronditem, tmerrohem me ata që dëgjoj, por vëllezër dhe motra, të mos dalë fjalë e keqe kurr për vëllajt dhe për motrën tonë, apo të mos marrim në përgoj njëri. Dhe e vërteta është se sa me pak të themi, sa me pak të flasim, kaq më të sigurt të jemi. Gjuha është një pjesë, një gjymtyrë e vogël në trupin e njerëzit, por bën shumë të keqe. E dim, sepse të gjithë kemi pësuar nga gjuha, por frika e Perëndis, sepse këtë të na mësoj frikën e Perëndis, ky psalm. Të ruajmë që të mos dalin fjalë të këqija pra nga goja jonë, dhe të mos ketë tëmet në buzët tona. Do më thënë, fjalë të cilat janë kurth për diken tjetër, të jemi të drejtë. Kjo është frika e Zotit, por akoma largohu nga e keqja dhe bëj të mirën, dhe kërko paqen dhe siguroje. Pra, për para nesh, fatkeqësisht, rreth e qark nesh zotëron e keqja. Kudo që ta kthesh shikimin, do të shoh mëkatin. Por na këshillojnë fjala e Perëndis. Dhe në qoftë se kemi frikën e Zotit, të largohemi nga e keqja. Dhe e keqja e madhe, e dini se cila është sot. E madhja e keqja nuk është jashtë, por e keqja e madhe mund të ndodhë brenda në shtëpinë tonë. Kur të hapin atje
kur hapim dhe futen në internete, o nuk futen, por dëgjoj që futen disa të rinë, do të thoja dhe të më dhenë që futen në internete. Ja, pra, u largua, derisa shikon se ka të keqe aty, kthehu, mos i rri pran asaj se keqe. Pra, largohu nga e keqja, kthehu në anën tjetër, lere internetin. Vëllezër dhe motra, do të kemi frikën e Perëndis. Do të kemi frikën dhe t'i bindemi fjalës së Perëndis. Dëgjojmë këta këshilla, largohu nga e keqja dhe bëj të mirën. Të kërkojmë paqen dhe ta ndjekim paqen, e? Shpeshherë ndodh diçka brenda në shtëpi, e? Çfarë duhet të bëjmë? Duhet të vrapojmë që të sjellim paqen. Tek një person që duam, shpeshherë edhe në kish, me disa vëllezër diçka mund të ndodh. Dhe ndodhin, ndodhin gjëra. Çfarë duhet të bëjmë? Nuk duhet të marrim që të qëndrojmë në krah të ndonjërit, por me hir të Krishtit duke ju lutur që ju afrohemi dhe të mundohemi që t'i sjellim në paqe. Sepse ata që kërkojnë paqen dhe të bëhen bi dhe bija të Perëndis. Vëllezër, të kemi frikën e Perëndis, të bëhemi bi të Perëndis në përmjet frymës së shenjtë. Dhe jo vetëm ta kërkosh, por të mundohesh të vraposh që të gjesh paqen, të mbjellish paqe. Sytë e Perëndis janë të kthyer tek të drejtët. Dhe veshët e tij janë të vëmendshëm në britmat e tyre. Fytyra e Zotit është, dhe më falni, pyetja është se ajo që shpeshherë na sjell në dyshime, dhe këtu pengojmë Zotin që të veproj kur kemi dyshime. Dhe kur kemi dyshime është se me të vërtet, vëllezër dhe motra, nuk jemi të përkryer, nuk jemi të drejt, bëjmë gabime, shpesher bijem në mëkat, vjen gjikimi, dhe kjo gjikim kryon edhe pse Zotin na ka falur, por nga që në zemrën tonë nuk ekziston besimi në fjalën e Perëndis, atëherë vjen gjykimi tek njeriu. Dhe nuk është se nuk dëgjohet lutja nga Zoti që bëjmë, por ja që Zoti nuk mund të veprojë sepse ne nuk e besojmë dot atë. Fjala e Perëndis na shfaq dhe na thotë se po të themi se nuk kemi mëkatuar, atëherë do të jemi gënjeshtarë. Dhe do të bëjmë edhe Perëndin gënjeshtar, sepse Zoti thotë se të gjithë jemi mëkatar. Por kur ti rrëfen mëkatet e tona, ai është besnik dhe i drejtë që të na i falë këta mëkate dhe na pastron nga çdo mëkat dhe nga çdo paudhësi. Dhe kur tani, kur dalim në dritë, pra dhe rrëfen mëkatet tona tek Zoti, kjo është që dalim në dritë, pra, sepse përpara Perëndis gjithçka është e dukshme, do më thënë, vazhdoj të ecin në dritë pastaj, kam bashkësi me vëllezër dhe me motrat e mija, nuk është bërë tani me, nuk është bërë që të jetoj me botën, sepse këta janë kurthet e botës, kumbaret, miqësit e vjetra, por vëllezër dhe motrat, kur kam bashkësi me vëllezër dhe motrat, pra me besimtarët në kishë, atëherë gjaku i Krishtit na pastron nga çdo mëkat. Dhe atëherë tani me vjen Krishti me gjakun e tij dhe na drejtëson dhe bëhemi të drejtë dhe do të besojmë se në qoftë se therrasim tek Zoti, dhe duhet vëllezër dhe motrat të therrasim tek Zoti, të therrasim Zotit, të kelthasim tek ai dhe të besojmë Zotit se Zoti na dëgjon. Dhe na dëgjon dhe na çliron. Ma, a ka probleme dhe vështirësira i drejti? Ka probleme dhe vështirësira i drejti, por Zoti është ai që e çliron. Por ajo që duhet është që të kemi, të interesohemi që t'i pastrojmë rrobat tona, pra të shëtërohemi, të ecim në dritë, në mënyrë që Zoti të mundet të veproj në jetën tonë, të mos e pengoj besimi i pakët i joni, apo babesia jonë, apo ai gjikim
që vjen në zemrën tonë atëherë kur ne nuk besojmë në fjalën e tij. Të drejtët bërtasin dhe Zoti dëgjon dhe qliron nga të gjitha fatkeqësitë e tyre. Zoti qëndron afër atyre që kanë frymën e butë dhe shpëton ata që e kanë frymën të përulur. Është një karakteristikë se në qoftë se kërkojmë Zotit që të na jap ta kuptojmë, sepse është në dorën tonë që të përulemi, është temë e imja, është betejë e imja që ta uli kokën dhe të shkoj të kërkoj të falur. Ti kërkoj të falur, do të më thuash, ti kërkoj të falur atij që më ka dëgjuar, që më ka shqetësuar. Vëllezër dhe motra, unë besoj se në fjalën e Perëndis dhe fjala e Perëndis, sa herë që kam ecur në fjalën e Perëndis, sa herë që kam ecur në temën e përulësisë, e pash se me të vërtetë fjala e Perëndis është e vërtetë. Dhe kur përulem dhe shkoj dhe i kërkoj të falur, i them me fal o vëlla, me fal o motër, me fal o djalë, me fal o vajzë imja, me fal o gruaja ime, sigurisht që vjen Zoti, gjej hir tek Zoti, nga sepse Perëndia thot banon në qiell sigurisht dhe atje në fronet e larta, por banon edhe tek zemrat e buta. Dhe këta zemrat të buta, zemra e butë është një temë e jona, nuk pun të zbutet zemra ime në qoftë se nuk interesohem që të shkoj në lutje, të shkoj të përmbushim me frymën e shenjtë në mënyrë që të vijë prania e Perëndis dhe ta dërmoj zemrën time, të ngurt. Vetëm kështu bëhet, dhe kur të vijë prania e Perëndis, vjen tani me vazhdon zemra ime, që të thyhet zemra ime, të vazhdoj të qaj dhe kështu pra që Zoti më përmbush. Dhe e di se në atë pozicion që ndodhem, vjen Zoti dhe banon brenda mejet dhe këtë e ndjej. Dhe kur t'i them me fal, i them djalit tim me fal, se nuk doja të plagosja. Dhe vjen Zoti në atë moment, sa t'i kërkoj të falur dhe më mbush. Vëllezër, Zoti është pran, Zoti është në atë person që e përul zemrën e tij dhe gjithmonë e shpëton. Vëllezër, Zoti të na ndihmoj që të besojmë fjalës së tij. Zoti të na ndihmoj që të besojmë se të gjitha bashkëveprojnë për të mirën tek ata që duan Perëndin. Dhe kur të përulemi, Zoti do të na lartësoj, sepse do të jetë në ne, do të banoj brenda nesh. Dhe jo vetën kështu, por Zoti lavdërohet kështu në ne. Amen.